Arbër Hajdari fejuar me vajzën e biznesmenit të njohur. Opinionisti I reality show-t më të ndjekur të momentit në trojet shqiptare Arbër Hajdari ka njoftuar se së shpejti do të kurorzoj dashurinë me martesë. Kjo gjë u bë ditur para pak javëve ku në një intervistë me aktorin Donald Vesha I zbuloi se pas përfundimit të reality show-t ka planifikuar martesën, teksa e ka pyetur aktorin nëse ka ndonjë ide për propozimin që t'i tregoj pasi që ka moshë të njëjtë. Por a e keni ditur se kush është vajza që I ka rëmbyer zemrën opinionistit? Ajo është Vlera Devolli, vajza biznesmenit të njohur Blerim Devollit e që dyshja para disa muesh janë fejuar në qytetin e Tiranës. Përmes disa fotografive, Arbri ka zbuluar partnerin e tij duke shkruar Vlera ime. Po ashtu, Arbri edhe në për intervista të ndryshme ka folur për marrëdhënien e tij me Vlerën dhe momentin se si janë njohur ata.